Më duhet një një opcion të lavish. Prandaj, e ke parasysh në bazë të sistemit të nëshkë, jo diçka tjetër. Unë jam të dy opcione, por njerëzit nuk më përdojnë të i obligojnë për kërë. Jo, jo, nuk është obligim, e zgjidhin vetë me dëshirë. E ke parasysh do të shërë. Nuk jam të referu të mave. Jo, me dëshirë zgjidhin, prandaj edhe kërësit, me dëshirë e kemi. Jo, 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 në asë një mënyrë. Do me thonë vetëm për parlamentare jemi, në rritu.